Fenomeni i rritjes së çmimeve është një fenomen, nuk është thjesht shqiptar, është një fenomen global, ka filluar në fakt që nga viti i kaluar, në Shqipëri ndoshta duke filluar që nga muaji mars, një numër i madh produktesh, sidomos produktesh sensitive të shportës, duke filluar me prodhimet bujqësore, që janë edhe element të rëndësishëm të tryezës familjeve shqiptare, kanë patur një rritje impresionuese të ndjeshme, shpesh rritja ka kaluar ndoshta edhe shifrën e 20% për kategoritë caktuar produktesh, çka ka bërë që fenomeni i inflacionit mos jetë më vetëm thjesht një shqetësim për politikat makroekonomike, pra një shqetësim për politikën monetare të bankave qendrore dhe qëndrimin që ata duhet kenë në raport me normën e interesit, që është ndoshta dhe instrumenti kryesor që autoritetet monetare kanë në zbatim për të mbajtur në kontrol inflacionin, por do të thoja që kjo është bërë më shumë një fenomen ose një fenomen shqetësues social. Arsyeja themelore lidhet me faktin që struktura e gjendjes sociale të ardhurave në Shqipëri është e tillë që familjet në Shqipëri kanë një nivel të ulët të ardhurave dhe pjesa më e madhe e shpenzimeve ose të ardhurave të familjeve shkojnë për pikërisht për mallra të tilla bazike. Që do të thotë, nëse inflacioni rezulton 3.7% në nivelin e vet si indikator final, në fakt për mallrat për 50% apo 60% të shportës së konsumit të qytetarëve, rritja e çmimeve është shumë më tepër se është 2 deri në 3 herë më e lartë se sa ky nivel inflacioni. Çka do të thotë që fuqia blerëse e qytetarëve ka rënë ndjeshëm. Edhe raporti i fundit që botoi Banka e Shqipërisë që lidhet me perceptimin e konsumatorëve dhe perceptimet që kemi në përgjithësi në ekonomi, qoftë sektori familjar dhe sektori privat, perceptimet janë negative, çka do të thotë pra që goditja e fuqisë blerëse për shkak të rritjes së përgjithshme të nivelit të çmimeve në ekonomi ka filluar që të shfaqë efektet e veta serioze në nivelin konsumator. Por edhe shqetësimet e sektorit prodhues vazhdojnë që të jenë shumë serioze, për arsye se edhe nëse energjia elektrike fjala vjen deri tani nuk është rritur, pritjet janë që në 6 mujorin e arshëm, si pas gjasave, sektori privat do tjetë detyruar dalë tregun ndërkontar, ose do të përbalet me çmime shumë herë më të larta duke u furnizuar nga operatori brëndshëm i furnizimit me energji. Po kështu, çmimet e karburanteve që janë edhe në përgjithësi të lëndës djegëse në ekonomi, pra karburanteve, gazit, dhe si stam dhe energjia elektrike. Gjithashtu këto janë prej kohësh që kanë filluar që të shfaqin një rritje jashtëzakonisht të lartë. Ndoshta ja vlen për të ndalur më shumë ke produktet energjetike, spari për rëndësinë që kanë ata për ekonominë në përgjithësi, por njëkohësisht edhe për natyrën e ndërhyrjes me politika se si mund të zbutet efekti i rritjes së çmimeve. Nëse flasim për produktet e tjera, ku ndërhyrja e shtetit është në mënyrë është indirekte, do të thoja, nëpërmjet fjala vjen mbështetjes për bujqësinë, programeve të subvencionimit etj. Etj. Në rastin e produkteve të energjisë të produkteve energjetike, siç është nafta, ndërhyrja nëpërmjet politika fiskale, unë personalisht e mendoj si mënyrën më të shpejtë, më të drejtë për drejtë dhe më të fortë për të ndërhyrë. Arsyeja është e thjeshtë, Shqipëria ka nivelin më të lartë çmimi dhe renditet në 19 vendet me nivelin më të lartë çmimit në botë dhe nuk bën asnjë sens sepse gjithë vendet e botës e blejnë naftën në tregjet ndërkombëtare, nuk është vetëm Shqipëria. Çka do thotë është barra fiskale e lartë, ajo që përcakton dhe sjellin e kurbës së formimit të çmimit final për konsumatorin, dhe unë mendoj që kjo duhet të jetë ndërhyrja e parë drejt për drejtë.